Ska ditelindje sot. Happy birthday to you. Zemër. Përshëndetje miq, mirë se erdhët në një tjetër video. Siç mund ta keni kuptuar nga titulli ose nga hyrja, sot është një ditë e veçantë, sepse ky zemërushi i vogël këtu ka ditëlindjen. Zemra ime. Sa u zgjuana gjumi. Ky do të jetë një vlog. Është vlogu im i parë, dhe meqenëse se është një ditë e veçantë, vendosa që ta bëj si tip vlogu dhe ta ndaj me ju, por gjithashtu që ta kem edhe si kujtim në të ardhmen. Këtë ditë kaq të veçantë, që të kem regjistruar të gjithë këto momentet e veçanta që do të ndodhin sot. Plani është që Ajdeni do të shkojë, do të bëj një qethje flokësh, që ne të ndjekim atë traditën që kemi në Shqipëri për të prerë flokun bebit për herë të parë në ditën e tij të lindjes. Edhe pastaj do vim këtu, do dekorojmë, ndërkohë do shkojmë të ham drek ose mëngjes bashk diku jashtë me ropin, pastaj do bëjmë pazar për sneket që do përgatisim për në darkë. Edhe njerëzit, familja, miq do vinë pas orës 8 këtu kur do presim tortën, edhe do shohim dhuratat e Ajdenit. Kështu që qëndroni me mua, unë shpresoj që t'ju pëlqejë si vlog. Më thoni nëse këto video do t'ju duken interesante, që unë të bëj më shumë vlogje në të ardhmen për t'treguar për jetën time dhe për familjen time. Ja ku jemi këtu me Ajdenin. Happy birthday. Ndërkohë pjesa tjetër doli kështu. Me to mbaci gjithandej, ju ja tregoj edhe nga ana tjetër. Sa bukur. Ka bërë mama për Ajdenin. Ja, sa bukur. Ja, dhe babi Robin po bën gati snacksat për miq që do na vinë tani. Ora 7 do vinë miqt. Mama me Ajdenin do ikin tani, do vishemi. Ka doli koha që të vemi tek berberi dhe të qethemi, kështu që kjo do ndodhi nesër. Mezi patëm kohë që të frynim të lëmbacet. Atëherë do shihemi pas pak, ndërkohë që Ajdeni është veshur me blu. Kape të lëmbaci mama. Kape të lëmbaci mama. Kape tiqik. Të rriqe mama. Të rriqe. Wow! Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ajden. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Shumë urime të Ajden, shumë urime të ty. Internet alles op ja. En daarop zingen wij blij. Hij leeft lang
Boera, boera, zij leven lang. Boera, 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 lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hyper de piep! Hoera! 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 What is happening? Ne u munduam të ofronim për miq snacks sa më të shëndetshme, patatina të bëra prej thjerrzash dhe qiqrash, biskota të kripura prej orizi me erza pikante, ullin të marinuar, speca të mbushura, trangull turshi, domate të vogla, disa lloje djathrash dhe sallami, të cilët mund të zhyteshin në salsë tahini, humusi edhe xhaxhiqi të bëra vetë, hurma arabie, fiq dhe zerdeli të thara me pak mjalt, disa lloje arrash, stika, cashew, bajame, lajthi, patjetër nuk mungoni dhe karamele dhe disa lloje wraps me salmon, prosciutto dhe vegetariane. Edhe disa lloje pijesh, por nuk u konsumuam shumë sepse shumica mori çaj apo kafe, edhe ne gjithashtu përgatitëm një koktejl të veçantë blu për secilin. Blu me që jemi në temën e baby blue. Për Ajden ishte ora gati 8:30 se I duhej të flinte, ndërkohë ditëlindja vazhdoi siç është tradita në Holland, të gjithë ulen rreth tavolinës me snack dhe pije dhe flasin me njëri tjetrin, dhe ditën tjetër Ajden hapi dhuratën e mamit dhe të babit. Kijk. Wow! Oh. Wow! Die voor Ajden. Is die voor jou? Sa e bukur Ajden! Sa I lumtur je zemër! Të pëlqen shumë shpirt? Mama! Vind je die makkelijker? Goed zo! Bravo shpirt, e zemra ime los të një qipë. Mëngjes, kjo është dita tjetër, besoj pak nga ditëlindja, por sigurisht që duke patur parasysh që duhet që të shijoj dhe vetë pak, kaq kisha mundësi që të filmoja. Sot dita tjetër mendoj se do të bëjmë ato gjërat që nuk mundëm të bënim dje, ndoshta do shkojmë për të ngrënë drek bashkë me Robin edhe Ajden, diku edhe të qetësohemi, sepse e keni parasysh që këto festat janë më shumë për njerëzit që vijnë sesa për njerëzit që kanë vetë festën, kështu që u lodhëm shumë dje duke bërë gjithë dekorimet edhe duke pastruar shtëpinë edhe duke munduar që çdo gjë të bëhej ashtu siç e kishim planifikuar. E pat që është e një fest thjesht e vogël familjare, këtu në Holland nuk është se I bëjnë ditëlindjes shumë të mëdhaja, edhe ai stili të qëndruarit rreth tavolinës, të gjithë në grupe dhe të flasin me njëri tjetrin, është pak a shumë stili se si bëjnë ditëlindjet këtu. Edhe realisht ne nuk donim që ta bënim aq të madhe sepse Ajdeni nuk kupton, kështu që kur të rritet pak më shumë edhe të kuptoj gjërat pak më shumë, ndoshta do bëjmë diçka më të madhe, tani thjesht donim që të krijonim disa kujtime. Okej, plani për sot, siç thash, është që të heq këto dekorimet në shtëpi, shtëpia ime është shumë rrëmuj. Të shkojmë të ham diçka, ndoshta presim flokun e Ajdenit, kështu që do t'ju tregoj nëse kjo gjë ndodh. Do pyesni vetëm pse jam me mëngë të gjata edhe me golf, është sepse këtu ku jetoj unë është një ditë shumë vap, një ditë shumë ftohtë, por edhe pse tani sot është 1 shtator, le të themi që gjatë gjithë kësaj verës nuk ka patur
më shumë se një javë, ditë ku ka qenë vape dhe ku kemi ndënjur me të shkurtra, sepse është realisht shumë ftohtë edhe unë nuk kam ndier fare verë këtë verë dhe as verrat e mëparshme, moti është shumë i çuditshëm, kështu që ju që jetoni në Shqipëri ndjehuni të privilegjuar që keni një motë të tillë që mund të shijoni për gati 3 muaj plazhin edhe mund të bëni pushime tamam. Për të ngrënë drekën, porositëm një si rradhes, drori plenk i thonë me arra, me gjëra për të lyer bukën, me pesto, me disa si gjëra të frituara. Edhe këto janë bitterballen quhen, ose topa, të cilat janë karakteristike të Hollandës. Edhe lyer në mostard. Dhe janë shumë të shijshme. Dhe kjo do jetë dreka jonë për sot. Në vëftëmirë. Përshëndetje të gjithëve, ja ku jemi një javë mbasi Ajdeni ka patur ditëlindjen, edhe përsëri flokët e tij zemërushit janë këtu, sepse ka qenë shumë e vështirë që të gjenim një vend për të prerë flokët. Më në fund e lam një takim, do shkojmë sot pas një ore në orën 3. Edhe më në fund këto flokët e bukura të zemrës time do ikin. Gati më vjen të qaj kur e mendoj, por do rritem prapë dhe gjithsesi është shumë interesante që të shohim atë. Në qoftë se flokët do t'i rriten ndryshe, ngjyrë tjetër, apo më të fortë, sepse tani ka shumë të butë i ka si ngjyrari. Do të shifemi në video ndërkohë që Ajdeni do presi flokët, shpresoj shumë që të qëndroj atje edhe të mos qaj ose të mos jetë shumë i grindur, sa u zgjua nga gjumi, që besoj se do qëndroj mirë, por të shohim. Ose zemra ime do rish atje tek doti berberi kur të presi flokët shpejt? Do rish shumë? Rish ti zemra ime? Ha, mama ime. Po! Ja dhe rezultati. Zemra shko që këte mama? Zemrë bukuroshi. Dakor, shpirt. Por nuk filmova dot sepse Ajdeni duhet që ta mbaja në prerin tim, kështu që vetëm me mënyrë ishte që të rinte me mamin qeta ati që të printe flokun. Ju falenderojmë shumë për vëmendjen, ju falenderojmë që na ndoqët. Nëse ju pëlqejnë këto videot, ju lutem bëni një like edhe bëni subscribe nëse doni të abonojeni në këtë kanal. Por gjithashtu më thoni edhe në komente nëse këto ju duken video interesante që mund të bëjmë më shumë vlogje edhe të tregoj më shumë rreth jetës time. Ju falenderoj. Ajdeni thoj miru pafshim shpirt. Ajdeni, hajde mama. Hajde thoj çik duj, zemra ime. Thoj çik duj, të lutem. Duj. Ha, duj. Duj është pacim në hollandisht. Ha zemra? Pacim. Hajde.